jam. Hejt jam. Unë jam Ademi, edhe mirë se u prapa me një video. Nëse s'ma keni bërë follow në Instagram, shkoni bëni mani follow në Instagram. Edhe nëse s'ma keni bërë subscribe, shkoni bëni mani subscribe. Edhe sot prap kena me lut CS 1.6 jo, po CS:GO FFA 1 versus 1. Më myti, shit. Yeah, do të thot sot prap jeni aty e lut që të loj. Shpresoj që kam ju pëlqyer, nëse ju pëlqen mos harroni me bë like, nëse ju pëlqen s'kam shkam me bë, edhe tash ti spas na kundërshtar. Fuck. Sani mas shumë ti që ure, jo, kur ma qet, you have no appointment. Well, fuck you. Adin sa dyshmoni ka muna. Hyp ma, hemër stakat. Edhe, sot, jom të provu me i qizu me OBS. Edhe për momentin dhe thot edhe lojen, edhe webcamin, edhe zonin, jom të i qizu me OBS. Nuk jom të dit qysh del, mira keq. Shpresoj që del mirë, kështu që sot jom me OBS. A myta o rob të menu që e kom myt. Yeah. Nësë ju pëlqen kësi loj formati, mosar me bo like edhe e mura headshot mirë. Mosar në uni me bo like nësë ju pëlqen kësi formati. Vin ma shumë kësi loj video. Edhe yeah, sot i kom rrit 3000 suba që pi bjen për sot pi boj 2 video. Qët video edhe tutorial në Photoshop që shiboj une thab nailat. Edhe mura edhe këton. Damn bro, damn. Më do këtë ma shumë like po mbon. Jo ma shumë like po diqysh ma fështir. Po, like i bjen. Ma fështir diqysh pesilin ma usin me këton. Ka mundësi që të mbo ma shumë like, ose në ashta veç mu që ashtu po mdo këtë. A dhe je dhe tha që që shikon këton, cëse gon une, Steamin, son baradam 665, mëni me ma bo ADD, në ashta lujmë nëj herë bashk, e bëjmë nëj video a nëj sen. Shit, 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 a, pshusha në kalash, pshusha edhe në ma us, hajdu ma këni. Kabla vogël koka. Kabla e shkurt. Ja, dhe të tashti, jom ka i boj 2 videos. Sun pe boj këtë video qaq fani se jom, oh shit e mura, se jom ka i boj 2 video. E kom boj qatë video tash, qëtë video pe boj. Tona kom e mësu pak se nesër kom test në gjush shipe. Yeah, duna me mësu pak edhe tona mi bo edit këto video. E tona mi arras në gjumë. Në ashtan 5, në 4 kom mi arras gjumë. Edhe mura headshot, damn. Veq headshot atu e marë. Para me na, okej, ja ka nisë me më shutë se goja tash. 4 vrasi i pas në bëa dhe 6 të ere kom cof. Mirë, so keq. Së prapë, së prapë, si jo mune tipi se gos. Ja, jo mësu me lujtë se go. Ja, që ovon si janë të këtjelë këta. Jo, mdo këtë si janë të këtjelë do këtu. Se këshur që shumë murë kjo. Shit, edhe sot facecamin përboj me këton, me kamerën e kompjuterit, përboj me kamerën e telefonit. Thashaj ta provoj qëtë format, ju kalzova, me OBS jem të inqizu edhe kamerën, edhe facecamin do thot, edhe lojnë edhe zonin. Kaj nash. Me ule në këton bitrate-in këtu në OBS, o mdo këtë mundet me murit FPS-i ma shumë. Prejt, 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 prejt. Oh shit, se kom FPS-in stabil për momentin, të vrav. Tash se dia e kom facecam-in mirë këtu. A me lujt facecam-in për këtu shit. Yeah, nime pakës sotu ma ullë FPS-i në OBS-i. FPS-i në OBS-i. Po muj me hinë se tingësa mi a ndreq bitrate-in pakës mi a zvoglu me lanë për shamull dherin 6000-7000. Më bërë ma mirë. Uzu për shamull këtu me lanë si në për live streama me 2500 bitrate. Për shamull profesional të qyshe di une me 2500 a me 3000 bitrate i bon live streamat. O, oh, veç qatë kartel grafike mo, e, adin jom të e pritë si buke në zetë për një 2 a 3 jov, kom e marrë atë kartelën grafike. Shka ndodhimi? Po ku ishe mi? Po ku ishe ti? Ku? Okej. Okay.
Kam kryer tutoriala në YouTube, o da qysh me gjyt me kalash. Së në shyesh mo me mo. Ha. Vek mi apo ama su ka bljet. Mu e zove të adem. Ku ke ma ky? E no qua ne paska tunel. Mu e zove të adem. Su ka bljet ti dina hoj. Hore va ninja nando. Ajde. Power of tutorials, motherfucker. Shka. U më do kisha më të shkrujt gjëshka tjetër, një internet kafe që në prizan. Më duk ishem qashtu o të shkrujt. Tha se shka u bëma. Fuck. Okej, okay, qajo më dhim ti. Do you guys know what ISIS is? Do you guys know what ISIS is best? Ha. Edhe me qëllim me tha shkeq, jo që për najsen veç do isha me aktru këta rust, se muj me than tamam qatë fjallë mirë që është duhet me than. Ku shkoj ma kjo, që drejt që i vogël. A, ki menu që dolja neja, e ma bëdol. Do you guys know what ISIS is? Që ape tham tash mirë, më sëmë thuni që jam të e than tash keq. Kuma? Shit! Qodaj kur të fokusosh mirë e merë headshot. Vetë shumë vend mirë i shkon këtu, a? Shumë qartë e ka marë, a? Po pasharët. Të shosë sa më të njëzu. Adhe pak, haj. Adhe pak, yeah. Reno, ka dul. Fuck. Se kom skore. Qasht me not. Ja që tërë su në mysin, ja. Unë në mysin qa qlet, ja. No. Kshur tash. Oh shit, s'pas në kut dështar. Fuck. Hyp ma. Hyp. Okej, okay, mzun në nerva tash. Qep se o daj sëm pëlqen me lujt. Qe se go. Kira, ore va Kira në ndësko ja? Nupi shkan ma... Ej, nubi jo mur. Njëm kon krej fokusum në qatë. S'pas në prap kundër shtar. Fuck. Ej, më bo bajat mo kjo server pasha rapt janë të mëzon nervat mo. Shpina po më kruët, ftyra po më kruët, keto daj po më kruën. Sva ka mo nerva, ik, exit to menu. Menu, u nërën të kojshë, ik. Pshu shanë të. Okej, my friend, this is life. Okej, okay, fuck. Mos e thirrni policin. Nuk jam pedofil, ju jap besën që nuk jam pedofil. Po pa kanë herë pa më zojnë kështu, shka me bo bur. Shka me bo bur kështu, kanë herë më zojnë nervat mu. Mos e thirrni policin se si jam pedofil. Ose nështë ta jam nuk i dijet. Jo pasha, rëpës jam. Pasha, shpirtin e nonës jam. Deshu. Jo pasha shpirtin e nonës. Deshu. Jo pasha shpirtin e nonës. Ani jasht. Okej, okay. Dula jasht.
this game. I hate this motherfucking game. You can get my ass. Ok, djeme, da vojza, šper se që ka përqë kjo video, nësë ka përqë kjo video, dhe nëse doni me po ma shumë kësi video Counter-Strike Global Offensive me Facecam, mos haroni me ma bo like, follow në Instagram, Instagramin e kom për të qeqe këtu, sum baradam gjasht, dhe Snapchat mos haroni me ma bo follow, jo po add, e në Instagram follow, e Snapchat add, po, e këtu në channel, atje të poshtë e keni, ja, që këne e keni butonin, për subscribe, shkoni bo mani subscribe edhe yeah, shihëm me një video tjetër.